Çështja Mitrovica prishmoi në mjaltit mes UÇK-s dhe trupave franceze të KFOR-it në Kosovë. Në qytetin e Mitrovicës për të tretën ditë me radhë, situata vazhdon të jetë mjaft e tensionuar. Mes luftëtarëve të UÇK-s dhe trupave franceze të KFOR-it ka patur replika të ashpra për sa i përket përleshjeve të dy ditëve të shkuara. Tërkaq, në zonën e kontrolluar nga trupat amerikane, është zbuluar një depo e madhe me armatime të UÇK-s. Sipas marrëveshjes Jackson-Thaçi, luftëtarët e lirisë duhet të dorëzojnë armët brenda 90 ditëve, duke filluar që nga dita e nënshkruarjes së marrëveshjes. Luftëtarët e UÇK-s vetëm në disa raste të veçanta mund të dalin në rrugë të armatosur. Më shumë se çështja urgjente e rindërtimit për komunitetin ndërkombëtar, tani në Kosovë ka dalë në plan të parë çështja Mitrovica. Në lojë kanë hyrë tashmë dhe njerëzit e UÇK-s, të cilët janë deklaruar prej kohësh kundër çdo lloj ndarje të Kosovës, apo qoftë edhe një qyteti të vetëm siç është Mitrovica. Kryeministri Thaçi vazhdon të këmbgul në një bashkëtesë me serbëve që nuk kanë lyer duart me gjak dhe shqiptarëve të Kosovës.